fundit në 1890-ën nga një prej restauratorëve më të mirë të gjithë monumenteve të Francës, që quhej Viollet le Duc, ka qenë arkitekti i perandorit i Napoleonit III. Dhe ai këtu dhe ka vdekur në Lozanë, kur ishte duke bërë restauratë, ka qenë punimi i fundit që ka bërë në karrierën e vet. Sa është temperatura jashtë? Nuk është sot 18 gradë. 18 gradë është jashtë. Ja vëzbresi shvejtë. Nuk do, Stefan. Qëtë? Qëndra e vjetër e Lozanës. Aty ku është aji furgoni, Majtas, është rruga që të qonë të bashkia, sheshi Palydë, që është sheshi qëndrori Lozanës vjetër, aty ndodhet bashkia, monumenti i drejtësisë, edhe një orë kështu me figurina që po na është 10 minutë. Po po do të kalojmë aty, do të një minutë sa dje mundësi që të ndaloj tani. Pra kjo rrugë këtu të çon të sheshi. Se më gjithë se nuk është shumë larg. Ja, për kjo këtu, për kjo këtu, do të kalojmë. Kon. Për mëse stacionat të bukë? Jo, më tutë, ajo të. Këtu më të... Këtu, i për në stili. Sa të bërësim. Hajde, pa. What church is this? Cathedral de Lausanne. Thank you. Okay. Bravo. Katedrale di Lozanë, e Lozanës, katedrale e Lozanës. Erdhe deri këtu ti? Po. O, i madhi. Do ta marrim pra kë? Po, pra. Po ti më jep aparatin mua dhe ta bëjmë. Lejo. Lejo shoga nëse. Por dhe sa nuk ka freskë, të dëmës ato prishë. Bëja. U lodhe. Ja.
Lac Léman. What lake? Lac Léman. Lac Léman. Thank you very much. Jo, s të punon. Ta figje të ndezë.